Zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma, ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndihni. Policia vazhdon superaksionin e Elbasan, atje ku pak ditë më parë u goditën 2 oficerë të lartë gjatë një kontrolli rutin. Drejtuesit e Policisë së Republikës thonë se kanë identifikuar autorin e ngjarjes, por ende ngurojnë të japin emrin e tij. Opozita ditën e episodit përmendi emrat e 2 personave të lidhur si shta me pushtetin. Mes Tiranës dhe Athinës duket se po fryn sërish një herë mirëkuptimi. Për herë të parë ministri i jashtëm Ditmir Bushati pas takimit me homologun Koqias flet për përfundime të grupeve të ekspertëve, të cilat do t'u dorëzojnë kryeministrave Tsipras dhe Rama, ku do të përfshihen dhe gjitha çështjet pezull, përfshirë dhe mosmarrveshjet për kufirin detaj. Një aksion i ri anti-evazion nis në 1 tetor që synon goditjen finale të informalitetit tek sipërmarrjet e mëdha, por qeveria thotë se në fokus do të jenë sërish edhe biznesi i vogël, kuponat, regjistrat fiskal dhe inventarët. Por shefi financave Erben Ahmeta i thotë se njëherësh do të nisë dhe reforma për lehtësimin e burokracive për biznesin dhe qytetarët. Në mbrëma të gjithëve mëtej në këtë edicion do të ndiqni. Aleksandar Vučić i lutet vendeve anëtare të OKB të mos votojnë anëtarësimin e Kosovës në UNESCO, por thot se tashmë Prishtina e ka siguruar votat për këtë tentativë të dytë pas dështimit vitin e kaluar. Vučić thot se Serbia s'do ta njohë kurrë Kosovën, por se do të punojë për zgjidhjen e një problemi shekullor. Vetëm pas gjysmë viti, autoritetet arrin të japin një bilans të qartë të zjarrit që shkrumboi shumë ambiente të bibliotekës kombëtare në Mars. Flakët kanë zhdukur mbi 3300 libra. Drejtuesit e saj thonë se qeveria duhet të mbajë premtimin e 2 mandateve për ngritjen e një ndërtese me më shumë ambiente për bibliotekën kryesore në vend. E braktisur nga tifozët kuqezinj në disa ndeshje rresht, së paku në ndeshjen e fundit eliminatore për botrorin, kombëtarja kuqezi nuk do të vuaj nga mungesa e publikut. Ndeshja historike kundër Italisë që do luhet më 9 tetor në Loro Boriçi, megjasa do të jetë ndeshja me më shumë tifoz në stadium. Në pak ditë janë shitur 2000 bileta online. Policia ka nisur një aksion në shkallë të gjerë për kontrollin në qytetin e Elbasanit, kur pak ditë më parë ndodhi edhe një incident. Policia shoqëroi disa persona, ndërsa në krye të operacionit ku po marrin pjesë repartet speciale Sirenea dhe ndërhyrja e shpejtë janë drejtuesit e lartë të policisë së shtetit. Kush janë personat që janë shpallur kërkim për ngjarjen e pak ditë më parë? Kjo përbën sekreteti marr. Drejtuesi më i lartë i policisë nuk arriti të formulojë emrin e personit që është shpallur në kërkim për goditjen e makinës së policisë, por garantoi se po bëhet maksimumi për kapjen e tij. Personi është identifikuar, që të gjitha veprimet proceduriale dhe hetimore janë kryer në bashkëpunim me prokurorinë e krimeve të rënda. Jemi në një proces intensiv të analizës me prokurorinë e krimeve të rënda. Në këtë kushte kërkojmë një angazhim më maksimal edhe të prokurorisë rrethgjyqësore të Elbasanit dhe të gjykatave dhe të gjithë sistemit drejtësisë, duke u bërë pjesë e një barrikade të jashtëzakonshme që do t'i bëhet krimit. Nga Elbasani, ku janë dislokuar qindra forca speciale, krye polisi ripërsëriti ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafaj se aksioni do të shtrihet në gjithë zonat problematike të vendit. Në vlerësim edhe të porosive të dhëna nga ministri i Punëve të Brendshme zoti Fatmir Xhafa në takimin organizuar dje me drejtuesit kryesor të Ministrisë Punëve të Brendshme dhe të Policisë së Shtetit, ne kemi ndërmarrë këtë operacion, i cili nuk do të jetë vetëm në qytetin e Elbasanit, por në të gjitha qytetet ku ne disponojmë informacione mbi bazën e analizave të detajuara të grupeve dhe të individëve të cilët kanë aktivitet dhe veprimtari kriminale. Rreth 30 persona janë shoqëruar për verifikim në Elbasan, ndërkohë që janë ushtruar kontrolle në ambiente të ndryshme. Pak ditë më parë, gjatë një kontrolli rutin, një mjet i drejtuar nga nëndrejtori i policisë së Qarkut u godit nga një makinë në pronësi të një personi të njohur për bizneset e tij, ndërkohë që opozita përfoli emrin e të birit, një personazh i njohur për policinë dhe të dhëndrit të kryetarit të Bashkisë së Elbasanit. Lidhemi tani live me Selin e Partisë Demokratike nga ku raporton detaje më të hollësishme Elona Meço. Një mbledhje kryesisë së PD-s është përfshirë nga debatet ashpra apo jo mes mbështetësve të Lulzim Bashës dhe atyre kritik ndaj tij, Elona.
Po i lirë është e vërtet, nuk ka në fakt shumë informacione nga mbledhja e kryesisë Partisë Demokratike, sepse për rreth 40 minuta nuk ka patur valë celulare. Megjithatë, informacioni ka rrjedhur dhe nga informacioni ne marrim vesh se kritikët e Lulzim Bashës apo ata që njihen si mbështetës të Astrid Vatozit kanë kërkuar legalizimin e fraksioneve në Partinë Demokratike. Këta zëra kritik brenda kryesisë Partisë Demokratike nuk janë shumë të njohur publikisht, sepse Arbeni Mami për shembull nuk ka folur ende. Ata janë Gent Malko, Endira Bushati, apo Valbona Mezini, ish funksionar të dikurshëm të qeverisë Berisha. Ata kanë marrë shkas nga mbledhja, nga rendi i ditës i mbledhjes kryesisë, pasi kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka thënë se kjo mbledhje i hap rrugë analizës të zgjedhjeve, për humbjen e zgjedhjeve dhe më pas riorganizimit tërësor të Partisë Demokratike. Kjo ka qenë edhe një nga pikat ku ka shpërthyer debati në mbledhjen e kryesisë Partisë Demokratike. Është një debat sepse situata ka qenë tensionuar para pak minutash në mbledhjen me dyert të mbyllura, pasi Valbona Mezini dhe Jemin Gjana kanë patur një shkëmbim shumë të ashpër. Të paktën nuk kemi asnjë informacion për të konfirmuar për një konfrontim fizik, por edhe kjo është lënë të kuptohet nga mbledhja e kryesisë. Jemin Gjana njihet që është pro linjës së Lulzim Bashës në Partinë Demokratike. Valbona Mezini ka akuzuar se baza e ka braktisur Lulzim Bashën për shkak të zgjedhjeve, veçanërisht të zgjedhjeve që ai ka bërë me listën e deputetëve. Këtu ka qenë i përqendruar debati. Unë besoj që kjo mbledhje kryesisë do të zgjasë të paktën edhe një orë tjetër dhe në edicionet e tjera ne do të kemi më shumë informacione. Elona, të falenderoj për këto informacione që na solle nga mbledhja e Partisë Demokratike. Ky është Top Channel. Politika e jashtme shqiptare ka përjetuar 24 orë interesante në New York. Kryeministri Edi Rama dhe Ministri i Jashtëm Bushati kanë ngrënë mëngjes dhe drek, njëri me presidentin Erdogan, tjetri me ministrin e jashtëm grek Kogjias. Takimet njoftohen të dyja të ngrota dhe të dyja miqësore me përfaqësuesit e lartë të dy vendeve, Turqi dhe Greqi, që marrëdhëniet nuk i kanë të tilla me njëri tjetrin. Por lajmi më i rëndësishëm duket se është afrimi i Greqisë dhe Shqipërisë drejt një pozicioni më të përbashkët për të gjitha çështjet pezull, përfshirë dhe kufirin detar. Kanë diskutuar problemet mes dy vendeve, por për këtë kanë zgjedhur një restorant grek. Ditmir Bushati ka drekuar me homologun e tij Kogjias në tavernën Avra, një nga super restorantet luksoze në Madison Avenue, jo shumë larg pallatit të qeltë të Kombeve të Bashkuara. Vendi zgjedhur nuk lë dyshime se kush ka paguar drekën, por ndërkohë klimën e ngrohtë konfirmon vetë ministri i jashtëm, i cili ka publikuar një foto ku dy ministrat duken teje të shliruar nga kostumi i diplomatit. Por siç vetë Bushati thot, kryefjalë ka qenë vijimi i punës së nisur për adresimin e të gjitha çështjeve dypalçe, përfshirë edhe ato të detit. Tani më kemi arritur në një moment përcaktues ku së bashku me homologun Kocias do të ulemi me një ekip ekspertësh për t'i trajtuar në një gjykim edhe më politik këto çështje dhe për t'i dhënë zgjidhje dhe më pas për t'ia prezantuar edhe kryeministrave të dy vendeve tona ato çështje të cilat meritojnë një zgjidhje gjithnjë bazuar në drejtën ndërkombëtare dhe në frymën evropiane që duhet i përçojë marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë. Nuk është një proces i lehtë, por mund t'ju them edhe nga e dreka e dieshme me ministrin Kocias, konstatoj që ka një disponibilitet edhe nga ana e Greqisë për t'u përfshirë në këtë proces. Padyshim çështja më kryesore janë 12 miljet e kufirit detar mes Shqipërisë dhe Greqisë. Një çështje të cilën Greqia e ka të hapur jo vetëm me vendin ton, por edhe me Turqinë. Ndoshta rastësisht, por vetëm pak orë pas këtij takimi shumë miqësor në Dukje, Edi Rama është takuar me presidentin e Turqisë Recep Tayyip Erdogan, i njohur për raportet e tij të shkëlqyera me kryeministrin shqiptar. Nuk dihet nëse në diskutimin e tyre ka qenë çështja e 12 miljeve, por siç raportojnë media turke, takimi i cili ka zgjatur rreth 30 minuta ka pasur në fokus marrëdhëniet ekonomike mes dy vendeve dhe projektet konkrete e mundësitë për investime në vendin ton. Një gjë është e qartë, se ndërsa në Tiranë dhe Athinë ka mbërritur vjeshta, në marrëdhëniet mes dy vendeve po afron, ndonse e vonuar, një stinë ngrohtë vere.
Aleksandar Vučić është lutur vendeve anëtare të Kombeve të Bashkuara të mos votojnë anëtarësimin e Kosovës në UNESCO, por thotë se tashmë Prishtina i ka siguruar votat për këtë tentativë të dytë pas dështimit vitin e kaluar. Zoti Vučić thotë se Serbia s'do ta njohë kurrë Kosovën, por se do të punojë për zgjidhjen e një problemi shekullor. Ka qenë radha Aleksandar Vučić të mbante një fjalim në OKB dhe presidenti serb shfrytëzoi rastin për të prekur mes të tjerash dhe çështjen e Kosovës. Siç e dini të gjithë, ne nuk e njohim shpalljen e një anshme të pavarësisë të ashtëquajturës Kosovë, tha kreu i shtetit serb, por unë këtu dua të flas mbi përpjekjet tona për zgjidhjen e një problemi shekullor. Gjithçka e arritur deri tani përmes dialogut të ndërmjetësuar nga Brukseli ka qenë rezultati i kompromiseve të vështira, me lëshime nga të dyja palët, por më shumë nga ana jon, vazhdoi ai. E megjithse është vetë nismëtari i fillimit të një dialogu të brendshëm në vend, që mund të shërbejë si preludi zgjidhjes. Nga foltorja e OKB-s, Vučić bëri thirrje që Kosova të mos pranohet në UNESCO, ndërhyrje kjo e cila nuk pasqyrohej në fjalimin e shkruar zyrtar. Përpara se të hyja në këtë sallë, mora një informacion se autoritetet e Prishtinës njoftuan se kanë siguruar shumicën e nevojshme për statusin e anëtarësimit të Kosovës në UNESCO. Ju bëj thirrje të gjithëve që mos e lejoni një gjë të tillë, duke kujtuar se ata njerëz morën pjesë në shkatrimin e manastireve dhe kishave serbe. Mediat serbe raportojnë se Vučić u takua në New York me presidentin amerikan Donald Trump, të cilin e ftoi të vizitonte Serbinë, dhe përgjigja duket ka qenë pozitive. Kur e ftova, deklaroi ai për reporterët, i shpjegova në mënyrë të detajuar se pse ishte nevojshme të vinte në Serbi. Kalova më shumë kohë me Trump se sa të tjerët, rrëfeu presidenti serb, duke treguar se kjo vëmendje i detyrohet ndoshta faktit që zonja e parë e Amerikës, Melania, me të cilën ai ka folur në serbisht dhe slovenisht, vjen nga i njëjti rajon. Edhe Melania Trump ka folur në Kombet e Bashkuara pas bashkëshortit të saj, por jo për bullizmin e Koresë së Veriut, por atë në shkolla. Shumë njerëz në rrjetet sociale kanë komentuar me qesëndi, duke i kujtuar asaj se mjeshtrin më të madh të bullizmit ajo e ka çdo ditë në shtrat. Melania Trump është kthyer në shënjestrën e talljeve online pas mbajtjes së një fjalimi mbi rreziqet e bullizmit kibernetik. Edhe pse besohet se ajo ende nuk e ka përcaktuar një program të qartë mbi linjën që kërkon të ndjek, luftën ndaj kësaj forme të bullizmit e paraqitet si njërin prej prioriteteve të veta kryesore, që përpara se i shoqi të merrte çelësat e zyrës ovale. Fjalimi drejtuar grave të 10 liderëve botror gjatë asamblesë së përgjithshme të OKB-s ishte një tjetër mundësi për të parashtruar agjendën e saj dhe fokusin e viteve të ardhshme. Duhet ta pranojnë të gjithë së bashku se shpeshherë është i pafajshme më i dobët ai që përballet me sfidat shënjuese të shoqërive tona, qofshin ato varësia ndaj drogës, bulizmi, varfëria, smundjet, trafikimi apo uria. Asnjë fëmijë nuk duhet të ndjetë uritur, i ngacmuar, i friksuar, i terrorizuar, i tallur apo i izoluar dhe pa pasur se kujt i drejtohet për ndihmë. Mesazhi ishte i drejtë, por ai u zbe pasi vëmendjen e media sociale e rrëmbeu fustani i madh me mëng të fryra ngjyrë roz të fortë, që Melania kishte zgjedhur të vishte për këtë rast e që kushtonte $3.000. Të tjerë sidoqoftë u fokusuan tek përmbajtja e vet fjalimit. Duhet i tregojmë fëmijëve tan vlerat e empatisë dhe komunikimit, të cilat janë bërthama e mirësisë, integritetit dhe leadershipit, e që mund të mësohen vetëm përmes dhënies së shembullit, tha ajo, duke bërë që shumë të çuditen, duke kujtuar sjelljen e bashkëshortit të saj online. Donald Trump është akuzuar jo pak herë se i përdor mediat e tij sociale për të tallur njerëzit dhe sidomos ish rivalen Hillary Clinton. Misioni i Fondit Monetar Ndërkombëtar është në prag të firmosjes së një marrëveshje të re me Shqipërinë. Kalimi i krizës dhe rritja stabile e ekonomisë kanë sjellë një ngritje të nivelit të marrëveshjes, më jo thjesht i dhënie fondesh, por e ngjashme me marrëveshjet që fondi bën me vendet e zhvilluara apo të klasifikuara si të qëndrueshme. Misioni i Fondit Monetar Ndërkombëtar ka mbërritur në Tiranë për të negociuar marrëveshjen e re të bashkëpunimit me qeverinë shqiptare. Top Channel ka mësuar se ndryshe nga programi më parshëm 3 vjeçar, këtë herë do të ketë një marrëveshje të re më të zbutur, ku FMN nuk do të ketë më rolin punues në politikat ekonomike të qeverisë, por vetëm këshillues. Burime nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Ministria e Financave thonë se bëhet fjalë për një marrëveshje sipas artikullit 4, e njëjtë me ato që FMN ka me vendet e zhvilluara, përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shumë ekonomi të tjera të cilat klasifikohen si të qëndrueshme. Sipas Ministrisë së Financave, situata ekonomike është më e stabilizuar dhe vendi nuk është më në kushtet e emergjencës financiare, siç ishte 4 vjet më parë. Rritja ekonomike është përforcuar nga 1% që ishte në 2013 në rreth 4% aktualisht, ndërkohë që borxhi publik ka hyrë në një trajektore të qëndrueshme rënëse dhe këtë vit pritet të zbresë në 68.9% e prodhimit kombëtar.
Sipas qeverisë, dalja e ekonomisë nga kriza është arsyeja kryesore sepse është preferuar një marrëveshje e re më e zbutur me Fondin Monetar. Programi i ri nuk vendos me objektiva apo masa detyruese për qeverinë si rritje taksash apo shkurtim shpenzimesh publike. Megjithatë, Fondi Monetar do të vazhdojë të shprehë publikisht qëndrimet e tij mbi politikat e qeverisë dhe ecurinë e treguesve ekonomik. Qeveria nis një aksion të ri anti-evazion. Arben Ahmetaj tha sot se aksioni nis më 1 tetor dhe do jetë i fokusuar tek sipërmarrjet e mëdha, por absolutisht pa lënë jashtë vëmendjes biznesin e vogël, kuponat, regjistrat fiskal dhe inventarët. Ahmetaj tha se një herësh do të nisë edhe reforma për lehtësimin e burokracive për biznesin dhe qytetarët. Reforma e parë ekonomike që qeveria do të ndërmarrë në mandatin e ri është thellimi i një betejë të nisur 4 vjeçarin e shkuar. I konfirmuar në krye të financave, Arben Ahmetaj lajmëroi se në 1 tetor do të nisë faza e 3 e aksionit kundër informalitetit. Fazë që do të jetë më e thellë, e fokusuar tek sipërmarrja e madhe, por absolutisht pa lënë jashtë vëmendjes dhe kontrollit të territorit fiskal, sipërmarrjen e vogël, pra kuponat, regjistrat fiskal, inventaret dhe sigurisht dhe punësimin dhe sigurinë në punë. Këtë herë, lufta ndaj ekonomisë informale do të jetë më inteligjente sipas indicjeve që vijnë nga njësitë e specializuara të riskut në tatime dhe dogana. Kryeministri e ka quajtur mandatin e dytë, midis të tjerash, mandati i anti-informalitetit. Dhe çdo ditë që do kaloj, toleranca zero ndaj evazionit do të jetë evidente dhe do të jetë me qendër të punës së tatimeve, doganave. Paralelisht, po në tetor, qeveria do të nisë edhe reformën deregullatore, e cila sipas Ahmetajt do të lehtësojë biznesin dhe qytetarët nga barra burokratike. Duke i thjeshtësuar autorizimet, licensat, lejet dhe duke bërë të mundur të reduktojmë një masë të madhe radhësh, kërkesash për shërbime që natyrshëm do të jenë shumë më të thjeshta. Bashkia e Tiranës përfundoi rikonstruksionin e rrugës Teo Gjaku. Rikonstruksioni ka shtuar vendet e parkimit dhe gjelbërimin, ndërsa janë restauruar edhe fasadat. Kryebashkiaku Erion Velia i lajmëroi edhe përfundimin e zgjerimit të rrugës së Dibrës. Dikur një rrugë e vështirë për të kaluar, ndërsa tani e re dhe pajisur me një infrastrukturë nëntoksore, ndriçim dhe gjelbërim. Rikonstruksioni i asaj që njihet si rruga e Oxhakut është investimi më i fundit i Bashkisë Tiranë në njësi numër 4. Është një situatë krejt tjetër. Jo vetëm rruga dhe cilësi më e mirë, vendet e reja të parkimit, hapësira të gjelbërta, rregullim fasadash, një rritje e vlerës së biznesit siç na u provua dhe nga pronarët. Pas mbarimit të punës me infrastrukturën rrugore, tani po mendohet për ndërhyrje të tjera që vinë në ndihmë banorëve, si një treg apo një kënd lojra Shtaveliaj. Por paralelisht në njësi numër 4 po punohet edhe për ndërtimin e plotë të rrugës së Dibrës. Është një rrugë që lidh dy njësi gjigante të Tiranës, 3 me 4, edhe besoj që me ndërhyrjen që do të bëjmë edhe në rrugën e Dibrës, ku do të rriqet edhe muri i shkollës bashkuar për ta bërë më funksional gjithë ato trotuar, pra pa hipur e zbritur disa ershkallët, pra që të jetë aksesueshëm nga të moshuarit, nga ata që shtyjnë një karrocë, nga ata që janë me aftësi të kufizuar. Besoj që e gjithë lagja konturohet. Në rrugën i Merndregjoni është punuar gjithashtu edhe në lirimin e hapësirave të zëna, ndërtimin e kanalizimeve, trotuarve dhe pajisjen me sinjalistikën e nevojshme. Ftoj gjithë banorët që ta mirëmbajmë, të kujdesemi. Qyteti nuk është vetëm infrastrukturë, qyteti është dhe kulturë, kështu që tani stafeta i kalon banorëve që ta ruajmë me të njëjtin seriozitet. Të premten, Tirana i bashkohet si çdo vit nismës europiane për qytetet pa makina. Bashkia lajmëron se disa nga akset rrugore do jenë tërësisht në dispozicion të këmbësorëve. Tirana i bashkohet qyteteve europiane në nismën e ditës pa makina. Pothuajse gjatë gjithë javës janë zhvilluar aktivitete për lëvizjen pa makina, por ato kulmojnë ditën e premte në 22 shtator. Për këtë, gjatë ditës së premte do të bllokohen disa rrugë në kryeqytet, ndërmjet të cilave edhe segmenti i bulevardit përpara pallatit të koncerteve. Kjo do jetë një segment i cili do të ketë një prezantim të taksive elektrike, makinat e modifikuara, të gjitha këto si mundësi alternative në qytetin e Tiranës për të lëvizur, mundësitë e biçikletave, monopatinave dhe shumë të tjera. Kështu të gjithë banorët e Tiranës do të kenë mundësinë t'i provojnë. Në ditën pa makina i kërkohet qytetarëve të mund të shmangin përdorimin e automjeteve të tyre. Rruga Konturani, afër klubit e Minguej, e cila do të bllokohet nga rruga e Durrësit deri te Mjal Duri.
Kjo do jetë një hapësirë për të gjithë ata të cilët kanë shërbyer me botime dhe studime, projekte për të dhënë mundësira të reja për transportin e qëndrueshëm. Të bllokuara do t'jenë edhe disa segmente rrugësh në zonën e ish-bllokut. Konkretisht rrugët Pjetër Bogdani, nga kryqëzimi Vaso Pasha deri në kryqëzimin Ibrahim Rugova dhe rruga Brigada e 8 deri në kryqëzimin e Vaso Pashës. Këto tashmë edhe në aktivitetet të tjera kulturore, janë në rrugë të cilat her pas here kthehen në pedonale për t'u shërbyer qytetarëve në jetën e tyre sociale dhe kulturore që ata bëjnë. Vetëm pas gjysmë viti autoritetet arrin të japin një bilanc të qartë të zjarrit që shkrumbroi shumë ambiente të bibliotekës kombëtare në muajin mars. Flakët kanë zhdukur mbi 3300 libra. Drejtuesit e saj thonë se qeveria duhet të mbajë premtimin e 2 mandateve për ngritjen e një ndërtese me më shumë ambiente për bibliotekën kryesore të vendit. 6 muaj pas rënies së zjarrit në katin e nëndeshëm të bibliotekës kombëtare, është bërë publik raporti i detajuar i dëmeve të shkaktuara. Janë gjithsej 3308 njësi bibliotekare, me së cilave 2053 njësi të librit shqip, tituj të cilët janë të zëvendësueshëm sipas drejtueses së bibliotekës. Biblioteka Kombëtare e Shqipërisë konfirmon se nuk janë prekur as baza elektronike të dhënave kombëtare, as mjediset ku ruhet fondi i vlerave të ralla, as arkivi i librit dhe i periodikit shqip, çka do të thotë se asnjë prej titujve të dëmtuar nga zjarri nuk rrezikon të jetë zhdukur përgjithmonë. Aslani shtoi se biblioteka kombëtare aktualisht gjendet para krizës së hapësirave dhe mbi vendosjes së funksioneve. Si një zgjidhje afatgjatë ne shohim themelimin e një biblioteke të qytetit të Tiranës me mbështetjen e Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë, e cila ve në dispozicion të bibliotekës së sashme një sasi të konsiderueshme librash dhe njësish, të cilat që nga ky moment nuk ka më pse shërbehen në Bibliotekën Kombëtare, por i kalojnë në përdorim qytetarëve të Tiranës. Ndërtimin e një biblioteke të re kombëtare, Biblioteka Kombëtare është shpallur një nga 3 prioritetet kryesore të qeverisë për këtë mandat. Jemi gjithashtu në dieni të një angazhimi serioz si nga ana e Ministrisë së Kulturës dhe Bashkisë Tiranës për të gjetur zgjidhjet e dukura. Megjithëse situatën e vështirë, Biblioteka Kombëtare nuk e ka ndërprer punën duke ofruar shërbim për qytetarët. Autoritetet meksikane konfirmojnë vdekjen e të paktën 250 personave nga tërmeti fuqishëm që shkundi vendin 2 ditë më parë. Por bilanci pritet rritet sërish. Kërkimet vazhdojnë, ndërsa në një shkollë në Mexico City besohet se ka ende të mbijetuar. Ekipet e shpëtimit janë vënë në garë me kohën për të shpëtuar fëmijët që kanë mbetur të bllokuar në rënojat e një shkolle në Mexico City, e cila u shem si pasojë e tërmetit të së martës. Mes tyre është edhe 12 vjeçaria Frida Sofia, e cila besohet të jetë e strehuar në një tryezë, por ekipet e shpëtimit nuk po gjejnë mënyrën për të arritur tek ajo. Të paktën 21 fëmijë dhe 5 të rritur humbën jetën pas shembjes së shkollës fillore në jug të kryeqytetit. Ajo ishte mes dhjetra godinave që shkatërroi lëkundja me magnitudë 7.1 të shkallës Richter. Viktimat e konfirmuara janë 250, ndërsa të plagosurit 1900. Presidenti Enrique Pena Nieto shpalli 3 ditëzie kombëtare, ndërsa dëmet dhe historitë që vijnë nga zonat e prekura prej tërmetit janë nga më tragjiket, si ajo e voglushve të vrarë në një ceremoni pagëzimi në Kish. Aktualisht e gjithë vëmendja është përqendruar tek shkolla Enrique Repsamen. Identifikimi një të mbijetuare ka ushqyer shpresat se fëmijë të tjerë mund t'i kenë shpëtuar katastrofës, por ekzistojnë shqetësimet se struktura mund të shembet edhe më tej. Pranë zonës janë mbledhur familjarë dhe qytetarë të shumt. Fëmijët e mi kanë qenë në këtë shkollë për 6 vjet. Fal Zotit që i hoqa prej andej dhe shpëtuan. Më herët presidenti meksikan Enrique Pena Nieto tha se prioriteti numër 1 ishte shpëtimi i jetëve dhe se kishte pranuar ndihmën e disa vendeve të huaja, përfshirë këtu Shtetet e Bashkuara, Spanjën dhe Japoninë, përkrah shteteve të tjera të Amerikës Latine, të mësuara tashmë me fatkeqësi të tilla natyrore. Uragani Maria pas Puerto Ricos po i drejtohet Republikës Dominikane. Fuqia ka rënë, por jo frika ndaj tij. Zona u godit edhe më parë nga uraganet të tjerë. Pika turistike si Punta Cana e njohur janë evakuuar për të shmangur dëmet në njerëz. Shkatërim, përmbytje dhe një ishull të tërë në errësirë. Këto janë pasojat e uraganit Maria që pasi goditi Puerto Ricon të mërkurën, i është drejtuar Republikës Dominikane si stuhi e kategorisë së 3.
Territoria amerikane i Porto Ricos me 3.5 milion banor vazhdon të jetë pa energji elektrike dhe i goditur nga rreshtet e rrëmbyeshme. Dëmet atje nuk janë ende të qarta, ndërsa në ishullin e Dominikas, ku Maria u përplas të hënën me forcën e saj maksimale, atë të kategorisë 5, autoritetet konfirmojnë se janë shkaktuar të paktën 15 viktima, 20 të tjerë rezultojnë të zhdukur. Megjithatë, kryeministri i ishullit Roosevelt Skerrit tha gjatë një fjalimi emocional se që një mrekulli që viktimat nuk ishin me qindra. Ai shtoi se vendi kishte pësuar dëme katastrofike dhe se do të kishte nevojë për të gjithë ndihmën që bota mund të ofrojë. Tani janë banorët e Republikës Dominikane që bëhen gati të presin stuhinë e frikshme, e dyta që godet rajonin këtë muaj. Mbrëmjen e sejntes uragani pritet të kalojë në det të hapur në pjesën veriore të Republikës Dominikane dhe t'u afrohet ishujve Turks dhe Caicos në orët e para të së premtes. Ndeshja mes Shqipërisë dhe Italisë që do luhet më 9 tetor në Loro Boriçi me gjasa do të jetë ndeshja me më shumë tifoz në stadium. Në pak ditë janë shitur 2000 bileta online për këtë ndeshje. Shanset e Shqipërisë për të fituar janë pothuajse 0, por kjo nuk i pengon tifozët që të shkojnë për ta ndjekur takimin. Rreth një javë më parë Federata Shqiptare e Futbollit ka vendosur që të nxjerrë në shitje biletat për ndeshjen e fundit të këtyre eliminatorëve të botrorit Rusi 2018. Ato përballë Italisë që do të zhvillohet më 9 tetor në Loro Boriçi në Shkodër. Ndryshe nga të gjitha ndeshjet e tjera të rëndësishme të kombëtarës kuqezi, kjo përballje duket se i ka thyer edhe rekordet e mëparshme. Rreth 2000 bileta janë shitur në kaq pak ditë, vetëm nëpërmjet blerjes online. Ndërsa fizikisht në dyqanin e Federatës Shqiptare të Futbollit biletat do të dalin në ditët në vazhdim. Ende pa një datë të caktuar, ndërkohë që ka filluar shpërndarja e biletave të përnotuara. Ndoshta shanset sportive të përfaqësuese son për të marrë rezultate pozitive në 2 ndeshjet e fundit, me Spanjën në transfer dhe Italinë në shtëpi, janë thojse 0. Megjithatë është kthyer në një traditë e tifozërisë shqiptare interesimi shumë i madh për përfaqësuesen, në rast se kundërshtari është një niveli të lartë. Italia mbetet ende në kërkim të sigurimit të vendit të dytë në grup, matematikisht. Megjithatë është një ndër skuadrat me më shumë tifoz në vendin tonë, dhe jo më kot interesimi për këtë përballje është në nivele shumë të larta. Gjithashtu pritet në ditën e vazhdim të fillojë shitja edhe në biletarin pranë stadiumit të Shkodër, ku do të zhvillohet kjo ndeshje dhe do të jetë pika tjetër ku së bashku me atë Tiranën mund të tërhiqen biletat fizikisht. Stadiumi Loro Boriçi ka një kapacitet për rreth 16.000 vendesh, ku një pjesë e tyre biletave prej 5% i takon tifozërisë italiane. Nëse nga ndeshja e fundit Shqipëri-Itali nuk dihet se çfarë mund të ndodhë, një gjë është e sigurt, në stadium nuk do të ketë asnjë vend bosh. Kanë mbritur në Tiranë 70 orkestrantë të cilët të shtunën me solistin shqiptar Shkëlzen Doli do të tentojnë të përsërisin suksesin e koncertit të vitit të ri. Gjithçka duket se është gati në sheshin Skënderbej për spektaklin e ditës së shtunë, i cili do të transmetohet në Top Channel. Shkëlzen Doli, Albanian Soul, është duke bërë përgatitjet e fundit për koncertin e 23 shtatorit në sheshin Skënderbej. Provat sapo kanë nisur. 70 instrumentistët nga gjithë trevat shqiptare së bashku me maestron, që sapo kanë mbërritur, po ashtu edhe korin, janë duke punuar. Tash sapo kemi filluar provat të bashkuar, dhe orkestra ka filluar ka një kohë gjatë që janë duke punuar. Uroj që ky koncert të jetë si fillim i një reparimi të muzikës autoktone shqiptare. Kamera Top Channel ka momente nga valsi lumturis, arbreshës sime apo potpuri korçara, duke sjellë edhe një herë në vëmendje që koncerti do të jetë një larmishmëri e muzikës autoktone shqiptare të gjitha trevave, në shoqërinë e të ftuarve special. Do jenë 2 antarë të Filharmonisë Vjenës, Valta Aua, një flautist, solo flautist i Filharmonisë, edhe Sebastian Bru është othec i violonceleve. Do jetë edhe italiani, pianisti nga Italia që jeton në Vjenë, Luca Monti. Do jenë 4 solistë me të cilët ne do shoqërojmë nga kjo orkestër mbash shqiptarët. Që prej 21 shtatorit në sheshin Skënderbej po bëhen përgatitjet e fundit për një show të madh, që pritet të shndërrohet tradit në vazhdimsi. Ka filluar me këmbë të mbar, pritet dhe shumë të jetë kohë e mirë, apo jo? Po, shpresojmë që do na mbajë dhe koha.